Këngëtarja Beatrix Ramosaj para pak javësh pati ditëlindjen ku mbushi plot 31 vjet. Ani pse vitet po ecin, Trixa nuk ka ndërmend të ndalet së dukuri bukur. Këngëtarja pas ndarjes nga Donald Veshaj, që ishte në lidhje dashurie me të sa ishte brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP Albania, më nuk u përfol për ndonjë lidhje të re. Ani pse dashuria nuk po i ecën Trixës, asaj po i ecën karriera e sidomos fotot e nxehta të cilat i sjell nga plazhi. Së fundmi, Beatrix është shfaqur nga plazhi, ku linjat e saj trupore duken tamam si të një vajze miss. E bukur dhe e talentuar për pozat të nxehta verore, kjo është Beatrixa.